Jag med långtidskort där jag fick en banis. På 90% bodde i kurs med fitol. Mm? 90% bodde i kurs med fitol. Kurs. Och nu? Normalt. Upsa? Tjolo. Så kan jag köra efter. Valla, jag dom... På ölen tjus och så fitan till. Tjus och så fitan jag nu. Till vi en banan med livet. Och så bara du hon vet. Och så du kan inte veta vad dolt det är så i krig. Karion förstin. I can't believe. Nu kommer jag mig för så. Det kom sju, det är så intressant. Sju, jag är konfrontad ju, det är det kom sju. Är det problem? Amma så kom dit kort jag gick, att jag thjärst. Ja, men så med thjärst. På så kom dit. Sju, då, av den. Så jag chockade jag fan, så jag ska ha chans att kvar mot att kvar. Jo. A më shumë e thjesht. E besa në mak edhe për mu të afitoj banesën kusht të doj. Tani normal unë shumë dua që unë të afitoj. A kupton? Në di që është gjëja që ose nuk e di. Normal. I ki kejt momentet. Kesh, të kesh shpin të ndë është gjëja më e bukur. A kupton? Unë mendoj gjithmonë që është lumturia më e madhe dikujt. Me pas një shpi që... Që një e lumtur. E di të pak të në që pavarësirë gjithave e di që i kesh shpin të ndë. Ju veç me paguit qëra, ju me dhe të budali që e nëzirë pronar, ikë, ndro shpi, gjë tjetër, këtonë, këshumë ka shku komplet rjeta. Aman, edhe po nuk e fitova, ka me vazhdoa, këptonë, njëta vazhdoan, s'ka lidhje. Më një s'ka lidhje. Do punoj. Arpe cape, të ki dashni. Po, kam njës që punojnë, do punoj. Normal e thonë. Mesër pas nesër, kisve të zotit, në një ofdikon, ose si dijet me kënë. Martohem, do kem familje. Që kjo është jeta? Qështu dhe? Plokum, pitë, sën tjetër, sën tjetër një jetë nuk të vënë. Hirë, sën tjetër nuk të vënë. Veç me pas shëndetin, me pas ata njerëzit e tu mirë. Bash. Me i bo krenar. Edhe... Që ka që? Respekti për njerëzit. Ola, për. Mos më ullë dikën. Ja. Këto se këmë basnë. Edhe që ka që? Kjo është jeta. Kretë kena me vdek i ditë. Gëzuar. Kërta kena kësmet. Ka o nevoj ma, mirë i në qëtë. Po. Bohet mirë. Gjithë bohet mirë. Kërë në kojë shakje ma bëke, bohet mirë mu më shkaj shkaj. Po, bohet mirë. Gjithë ka ma bëke. Po pëse me dhe unë sare kam qënë të qajtë, a thosha më ndistime, bohet mirë. Pas taj qaja, thosha po pëse mu kurs më bo mirë, pas taj pushoja. Pas taj kujtoja në iset, pas taj qaja pra. Ama unë jam person shumë që qaj. Unë nuk e kam veç këto, unë gjithë e kam këto. Unë gjithë prekem shumë. Unë nuk prekem nga... Nga që unë tërkos të rjetën tim jam su veç duke më paragjiku njërzit. Edhe unë gjithë më prekesha se pëse më paragjikojnë se unë nuk jam këshu. Fek zë dhe pëdi për të tëj. A kupton, pëse kur këta nuk më njofi mu që kam kalion, pëse flasin këshu për mu? Se gjikush ka full për ta, a i qashtu full për ty. Edhe unë nuk i interesën që shnihesh, se së konë kur në që pëzit. E dykush që o konë, nuk të pare gjekat. A ma gjithë ka më bërë. Që ku tatuja lidhje me njeri. Që ku tatuja lidhje me shpirtin ta, kur gjo heq. O tatuashet i heq, më unë dalë për jashtë, a i gjithë tatuashet me rezelase. E pas taj, në prapë këshu doje. Fix. Këshu ka me qenë që. Kujtem aj, një moment i mirë, një moment i keqë. A ma shumë kujtime, shumë gjëra i kam në këtë tatuajë. Se ku të në më vlave, ma banë në kollë majtë, ta bini së në gjerë, dhe së më kanë thosë sena së për këtu. Ma banë, i këmë shkru vlave në Instagram, Armandit. Tha është përbaj, tha, mos e ba, së një për gjak, i ta në prishë të gjaki, më këtë le më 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 banë, të se këmë fitu. Tha është jashku, ba, kur ma ka punë së tyre, tha e banë, tha ja. O njeri unë të bukur nuk e bëjnë as tatuajët. As pirsat në ftyrë, nuk e bëjnë as robat e bukra, nuk të bëjnë as leku, nuk të bëjnë as makina mirë, as telefoni ri, se nuk bëjnë njëri. Njëri do të me këtë te. Veç shpirtin e mirë me pas edhe me qeni pasht me vetën tate, mos me bo budaliqe, e që kaq. Edhe mos me ropesh ma në personet. Sen, veç mos me ungut. Fiks, me menu 700 erë, apo dhe me boa ju, kur ta menaj sigur, edhe po e ropesh ma në. Hajnë se dhe gabimet për njërzit, ja bo njërzit bëjnë edhe gabime, sa dush po. Veq mos me bo, gjona shumë të rënda, kupta. Dita, shpejt. A ka kalu shpejt apo duket? Po që a bo në uzjeva më gjithë, bo në buken,
Shkoj dita. Iba qajnë, kërceva pak me Elbio, se nërda këtu, vërdalisa. Uzuna pak me Greku, nërda prap këtu, iku tani shkur, ta qështu.